që duan të vaksinohen dhe sigurisht ne jemi në kuadër të vaksinimit masiv, u testuan ndoshta më herët me 2 ditë hapura dhe pati sukses, pati një numër shumë të lartë atyre të cilët ju pra nënshtruan procesit të vaksinimit me mbritjen e dozave të reja. Ne jemi në kushtet kur tashmë kemi dhe ato që njihet si vaksinimi derm-der. Çfarë pritet të sjell kjo? Dhe sa e rëndësishme është kjo fazë, do të kemi një komunikim me zëvendës ministren Eugenia Tomini. Përshëndetje zonja Tomini. Ju përshëndes, faleminderit për ftesën. Shnajsi si gjithmonë dhe përkon pra pikërisht kjo intervistë me ju në një ditë shumë të rëndësishme. Ne si report të vëj kemi dhënë rëndësi dhe 2 ditëve tjera të cilat kanë qenë të hapura dhe që pam një numër të madh të atyre që u vaksinuan plus 18, duhet theksuar dhe kjo. Megjithatë sot kemi hyrë në një javë të tillë. Sa rëndësishme është, çfarë do të thotë për shqiptarët? Siç edhe ju e theksuat, edhe falenderoj edhe mbështetjen e medjave dhe veçanërisht edhe të televizionit tuaj mbi promovimin e jashtëzakonshëm të kësaj jave, që është një ndër elementët shumë të rëndësishëm të planit veprimit apo planit strategjik të veprimit për vaksinim. Ashtu si kundër edhe më herët në dy datat e fund qershorit, ne patëm një përkraje të jashtëzakonshme të popullatës shqiptare përkundrejt ditëve të hapura plus 18. Ashtu si kur ndër edhe këtë javë që përkon me një pik të muajt korrik për ditë të hapura, për të qënë sa më pranë qytetarëve dhe kryesisht për fashën plus 18, ku janë dhe fashë më aktive, më të predispozuar për kundrejt grumbullimeve dhe për më tepër edhe sezoni i verës i favorizon këto element të prishjes së distancimit fizik apo dhe të grumbullimeve të kësaj grupë. Është një javë shumë e rëndësishme, e cila do të pasohet edhe në muajin gusht, por ta shijojmë këtë javë që aty ku jemi, pranë qendrave shëndetësore, pranë komunitetit, shkojnë jo vetëm makinat lëvizëse, vaksinatorët, infermierët tanë që janë gjithmonë në linjë të parë përkundrejt luftës ndaj Covidit, por edhe qytetarët janë më afër qendrave shëndetësore për të shkuar për të aplikuar vaksinën. Pra, janë 7 ditë tepër të rëndësishme për të qenë më të parapërgatitur për një vjesht që ka të gjitha gjasat e qarkullimit të infeksioneve të tjera, por edhe të varianteve të COVID-19. Kemi marrë në, zonja Tomini, të gjitha masat në mënyrë që të ketë jo vetëm informacion, po të ketë kushte, mundësi që të vaksinohen, pra qytetarët e ta që ndoshta kanë hezituar se ka dhe nga ta që janë skeptik. Ata që ndoshta nuk kanë patur mundësi dhe kanë pritur pikërisht se së mbushtin kriteret, se gjithçka ka ardhur pra duke me çështje moshe dhe grupe risku. Pra si po punohet në këtë javë? Absolutisht me shumë vend ndërhyrje juaj, sepse fakti që plani i vaksinimit ka shfrytzuar çdo element për të qenë sa më afër komunitetit, ka treguar në pa që sa më shumë vaksinimet kemi, sa më shumë individ që jenë të vaksinuar me të dy dozat, pra me kalendar të plot të aplikimit të tyre, aq më shumë të mbrojtur. Dhe ky është objektivi jon gjatë kësaj vere, që nuk do të rendim së thirur i popullatës për kundrejt këti vaksinimi masiv. Të gjithë strukturat janë në gatishmëri, qoftë në nivelin e burimeve njerëzore, qoftë në kuadër të zinxhirit ftohës për ruajtjen e vaksinave dhe më pas për aplikimin afër qytetarëve. Çdo makinë lëvizë që është afër komunitetit për individët e pamundur për të lëvizur ose që nuk e kanë dëgjuar thirrjen tonë, për të gjithë individët që kanë smundje të tjera bashkëshoqëruese dhe kanë të pamundur të lëvizin nga ambientet e shtëpisë, makinat lëvizëse apo grupet lëvizëse janë komunitet. Ndërkohë, kombinimi i ditëve të hapura, të muajit qershor me vazhdimësia, sigurisht që do të ashtojnë mbulesën vaksinale të individve të cilët e kanë marrë një dozë, por që po aplikojnë dhe dozën e dytë, dhe të gjithë individet e tjerë të cilët nuk e kanë pasur qasjen për vaksinën. Unë do të thoja dhe theksoj në kuadrin edhe të specialistës smundjeve infektive, të shkojmë drejt një hezitimi zero, është shumë e rëndësishme, është një ikim i shëndetshëm, do të forcojmë organizmin, do të kemi një imunitet përkundrejt varianteve dhe COVID-19 dhe sigurisht kemi forma të rënda të minimizuara, mund të prekemi edhe pse jemi të vaksinuar, por nuk do të kemi forma të rënda dhe nuk do të kemi humbje jete, çka është shumë e rëndësishme.
E kuptoj. Ndërkohë, bota, por edhe vendi ynë, sigurisht që përballet me një tjetër kërcënim që lidhet me Delta mutacionin. Kjo lloj situate ku ne kemi vaksinimin e hapur dhe shpresojmë shumë që shifrat të jenë në favorin tonë, të kemi sa më shumë individë të cilët kanë vullnetin për të shkuar edhe për të vaksinuar, meqense dozat janë aty dhe kjo është një garanci më shumë. Na bën më të sigur dhe si do të na ndikoj ne për që më të kemi për shtatorin, nuk dim se çfarë do të ndodhi, por po shtrojmë rrugën për mirë. Sigurisht, të gjithë këto hapa që janë duke u ndjekur, janë për një rrugë më të qetë dhe për një vjesht të dimër të përballuar mirë, që do të thotë që pavarësisht që të gjithë strukturat shëndetësore, spitalore, ambulatore, janë në kushte gatishmërie dhe nuk kanë rendur, që në marsin, shkurt mars të vitit 2020, theksojnë që mbulesa vaksinale sa më shumë të rritet, aq më shumë do të kemi një situatë të qetë vjeshtëdimër. Është shumë e rëndësishme se cili nga ne, i cili është i pavaksinuar, është një teren i mundshëm për të infektuar nga COVID-19 dhe variantet. Delta ka treguar një transmetueshmëri shumë herë më të lartë se Alfa apo COVID-19 i hershmi. Dhe përjedhoi kjo transmetueshmëri po vihet re në gjithë vendet e botës, në Europë por edhe në Ballkan. Prezenca e sinjaleve të detektuar edhe nga laboratori i ISHP-s, sigurisht që jep mundësinë qytetarëve që të shtojnë vigjilencën, që përkundrejt një vaksinimi me të dy dozat, duhet të respektohen dhe masat e distancimit fizik, ato që shpesh ne jemi bërë ripërsëritës, por shumë e nevojshme që kombinimi të dyave do të na përballi me një mbrojtje më të mirë përkundrejt COVID-it dhe varianteve të tij dhe për më tepër variantit Delta. A kemi ne konfirmimet e këtij varianti në rrugë zyrtare, duke qenë se deri tani dim që nuk i kemi kapacitetet për të bërë analizat, sikurse edhe në vende të tjera. Çfarë dim, në çfarë situate, sepse ka disa informacione që ka mbritur, por ne nuk po e faktojmë zyrtarisht. Çfarë mund themi? Duhet të theksojmë që kemi një tendencë në rritje me një mesatare javore për 13 rastesh. Kjo është e luhatur sipas edhe situatës epidemiologjike që po evidentohet në vend. Ne kemi sinjale të dyshuara duke u nisur nga diagnoza laboratorike pranë Institutit të Shëndetit Publik, referencë në vend, por dhe nga të dhënat epidemiologjike që hetimi epidemiologjik kanë nxjerrë në pa. Mostrat janë dërguar pranë Berlinit, laboratorit që ne kemi për sekuencimin e viruseve, laboratorin në kuadër të bashkëpunimit për dërgimin e mostrave pranë këtij laboratori referencë, dhe ndërkohë është shumë e rëndësishme të theksohet që deri në këtë moment nuk është konfirmuar nga ana laboratorike, por kjo nuk do të thotë që ne të ulim vigjilencën përkundrejt hezitimit në kryerjen e vaksinimit dhe mos respektimit të distancimit fizik dhe masave të tjera që së bashku do të jenë element shumë të rëndësishëm në luftë ndaj COVID-it. E kuptoj, por të dhënat epidemiologjike e faktojnë që ne mund kemi raste prezent në vendin tonë? Pra, nëse presim në rrugë zyrtare nga Berlini? Absolutisht, në momentin që Berlini do të sjellë rezultatet e diagnozës së mostrave të dërguara në bazë sekuencimit virusal, sigurisht edhe ne do të deklarojmë nëse kemi prezencë ose jo të qarkullimit të Deltës në Shqipëri. Por është shumë e rëndësishme, vera sjell qarkullim, kemi lëvizshmëri më të madhe, kemi lëvizje edhe për tej kufirve sipas kritereve dhe politikave shëndetësore të vendeve të tjera, dhe kjo sjell një fluks dhe një prishje të atij distancimi fizik që është ndjerë gjatë 2020-s. Dhe përjedhoi kjo lloj vigjilence edhe përkundrejt qarkullimit ose jo të Deltës në vend, por qarkullimit të COVID-it, se kemi akoma pandemin, pavarësisht nga prezenca e konfirmuar e Deltës në vend, sigurisht që të gjithë strukturat në alert, por dhe vetë popullata duhet jetë ndërgjegjësuar me respektimin dhe vlefshmërinë e vaksinimit të plot përkundrejt COVID-it. Ndërkohë, sot ne, dhe që nga fundjava, për që në sakt një përballur me një lloj shqetësimi nga pronarët e bizneseve, që të paktën në biznes është i drejtë, sepse asgjë është e padrejtë kur maksimizojmë të ardhurat, por që bie ndesh deri diku edhe me rregullat që janë vendosur. Çka do të thotë që ne kemi patur ulje në
mbylljen e bizneseve 90 në Lungomar, në Shëngjin, po ashtu, po edhe këtej në Tiranë në fundjavën e patur këtë lloj shqetësimi, dhe që duket se po shkojmë drejt një lirimi, le të themi të masave, unë i referohem këtu zonja Tomini asaj se çfarë tha kryeministri Edi Rama në reagimet e tij, të cilat i ka bërë pra vetëm pak më herët në Twitter dhe që la të kuptohet se do të hiqen, do të ketë lehtësira nga 20 korriku. Mirë po, kjo që ndodhe në rrugë zyrtare, çfarë mund themi më shumë? Ose çfarë dim, ose çfarë po gatuhet? Është më se e vërtet kjo që sapo ju thatë, sepse normalisht edhe Komiteti i Ekspertëve është në diskutime, në raje me dimesh, diskutimesh në bazë të takimeve të rutinës që ai kryen, edhe përkundrejt kërkesave që kanë pasur subjektet e biznesit në marrjen nga ora policore të muzikës, për lejimin pra të muzikës live për më tepër se sa ora e përcaktuar, dhe shpresojmë në arritjen e një konfirmimi të plot të diskutimeve midis njëri tjetrit, sepse normalisht që të arrihet në një rekomandim duhet të diskutohen, të rrahen mendimet në shtyrjen e orës muzikore në një apo në lehtësimin e kësaj procedure përkundrejt bizneseve, të cilët e kanë shumë të rëndësishëm edhe prezencën e muzikës live dhe për më tepër që është edhe sezoni veror. Pra jemi në diskutimet përfundimtare. Kur e themi faktin e 20 korrikut, e themi sepse është dhe piku i sezonit turistik dhe ndërkohë fluksi fillon nga kjo periudhe më tutje. Por gjithsesi në vendimin përfundimtar, Komiteti i Ekspertëve është në proces e sipër duke i gjykuar dhe do të dalim me rekomandimet e tij përkatëse për sa i përket orës muzikore, ashtu siç edhe kryeministri është shprehur edhe në disa orë më përpara. Zëtërin, kjo diskutim është për gjithë Shqipërinë, se për shembull, mua më lind pyetja edhe për zonën e Tiranës, ku nuk bëjnë dot dasmat në mbrëmje dhe ata kanë një lëshitje, apo këto lehtësira mund të vinë në kuadër të vetëm të vijës bregdetare. Pra, qoftë, e di që nuk ka një vendimarrje, qoftë për të kuptuar diçka më shumë se çfarë po diskutohet. Pra në kuadër të këtyre lehtësimeve dhe besoj që përkasin vetëm sezonit turistik, meqense ne përmendëm datën 20 dhe më pas do të ketë sërish mbledhje besoj që për shtatorin e mandej. Çdo rekomandim i Komitetit Ekspertëve del në bazë të situatës epidemiologjike, vënjes së re incidencës më të lartë apo më të ulët në zonat caktuara. Por në përgjithësi, masat e rekomanduara nga Komiteti Ekspertëve kanë qenë të nivelit të moderuar. Pra, jemi duke diskutuar për orën muzikore, kryesisht për aktivitetet, për situatën e verës, po ndërkohë, këto mbeten akoma, jemi drejt finalizimit të një rekomandimi bazë përsa i përket orës muzikore. Por duhet theksohet që aktivitetet kryesisht të dasmave apo janë shpërngulur kryesisht tani gjatë periudhës së drekës, është shpërngulur ajo ora e mbrëmjes, për shkak se edhe në traditën shqiptare, ora policore nuk të lejon, sepse tradita shqiptare e ka përvetësuar orë të para të mëngjesit, por ndërkohë ora policore, pandemia, na vendos në disa kufizime të tilla, që edhe këto ceremonit të dasmave apo të fejesave janë shpërgullur dhe në orë të drekës. Prandaj, deri në finalizimin e rekomandimit të Komitetit Ekspertëve, sigurisht që ju do t'jeni ndjeni dhe populata gjithashtu në lidhje me aktivitetet në vijim. Dhe për te i kësaj, tani, për te i vendimi që ne do e presim, besoj që shumë rëndësishme që ne theksojmë dhe njëherë që pandemia nuk është se ka ikur, është aty dhe duhet jemi të kujdesshëm. Pra, qoftë subjekte të cilat kërkojnë të maksimizojnë fitimet apo të shpëtojnë bizneset për shkak situatës së vështirë, qoftë dhe qytetarët në përditshmërinë e tyre duhet kenë kujdes, apo jo? Absolutisht. Jemi të gjithë bashkë në këtë luftë dhe ndërkohë që secili ka problematikat përsa i përket biznesit, aktivitetit apo edhe institucionet mbi aktivitetin e tyre normal. Pandemia na ka kushtëzuar, por duhet të kemi shumë kujdes në vijim të ecurisë kësaj pandemie duke respektuar masat dhe ndërkohë të ulim skepticizmin, të ulim hezitimin për kundrejt vaksinimit, për kundra zita për krajma të merit me shumë të mirë ashtu si që është duke ecur. Falenderoj shumë për gjithë sa ju tha, për mesajet, për dhe për informacione.